Inceneratorët vijojnë të glabrojnë mijëra euro, edhe pse në sekuestro dhe nën hetim nga SPAK, pas djegësit të Tiranës që mori 613.000 euro në 10 ditët e para të janarit, tani ralla është atit e Elbasanit. Eko LB është kompania që aktualisht ka në administrimin inceneratorin e Elbasanit, duke parashtruar së fundi kërkesën për mjetet të rënda në funksion të shërbimit të menaxhimit të mbetjeve urbane. Një procedurë e fundit të prokurorimit, të çelura nga kjo kompani, është në objekt të kontratës shërbim menaxhim mbetjesh urbane të landfillit makineri të rënda, me një fond limit prej 525.000 euro. Në dokumentet që janë vënë në dispozicion nga kompania, nënvizohet se mjetet mund të jenë në shitje ose përdhënje me qira, teksa kontrata do të jetë me një afat 12 mujor nga data e lidhjes. Eko LB thotë se është kompani e re dhe disa mjete nuk i disponon. Për inceneratorin e Elbasanit janë dhënë disa dënime nga GKKO, përfshirë tu edhe ish-ministrin Lefter Koka. Tre prej të akuzuarve për inceneratorin e Elbasanit, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugallja, janë dënuar në munges nga gjykata e posaçme antikorrupsion. Zoto u shpall fajtor për korrupsion aktiv dhe u dënua me 6.8 vite burg. Mirel Mërtiri u dënua me 6.8 vite burg dhe Stella Gugallja dënohet me 4.8 vite burg. Lefter Koka u shpalli pa fajshëm për shpërdorim detyre, por fajtor për korrupsion dhe pastrim parash, ndërsa u dënua me 5.8 vite burg.